Më pak se një javë nga konfirmimi rasteve të para me koronavirus në Shqipëri, dy prej të prekurve përfundojnë në terapi intensive në spitalin infektiv. Ata janë një burr 66 vjeçar nga Lushnja, si dhe një grua 61 vjeç nga Fieri. Deri në këto momente, janë testuar 505 raste të dyshuar dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 38 raste. Prej tyre, 12 gjenden të shtruar në spitalin infektiv nga Tirana, Durrësi, Fieri, Lushnja dhe Rogozhina. Dy prej të cilve gjenden në terapin intensive, një 66 vjeçar nga Lushnja dhe një 61 vjeçar nga Fieri. Ndërko, autoritetet i kërkojnë qytetarve që të bëjnë kujdeset të zbatojnë urdhrat për të shmangur për hapjen e virusit. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Dua t'ju bëj thirrje edhe një herë të gjithë qytetarve të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Të dhënat e fundit tregojnë se koronavirusi ka gjetur përhapje në pothuajse të gjitha qytetet kryesore të vendit.